Kamarierja 23 vjeçare nga Elbasani, e cila u plagosë mbrëmjen e së premtes gjatë punës, dyshohet se u qellua nga 2 klientë të lokalit pasi u vonoi porosim për 2 bira të radhës. Disa orë pas ngjarjes, e cila fillimisht u raportua si vrasje, policia e qytetit ka mundur të zbardhë motivin banal që çoi Agneza Thomasin në gjendje të rëndë për jetën pasi mori një plumë në qafë nga të shtënat. Burime të besueshme pranë grupit hetimor bën të ditur se kanë mundur të identifikojnë dhe të shpallin në kërkim policor 38 vjeçarin Gazmen Selimaj dhe Mirjan Dede 29 vjeç, pasi 24 orë më parë qelluan ndaj Thomait, teksa po konsumonin sasi të mëdha alkooli në lokalin ku ishte punësuar e dëmtuara, pranë Universitetit Aleksandër Xhuvani. Ngjarja e rëndë ndodhi rreth orës 20 në rrugën Rinia, ku 2 personat e shpallur tashmë në kërkim ishin ulur të pinin për një kohë të gjatë. Pasi kanë porositur disa bira resht, ka nisur të fyej 23 vjeçaren, me pretendimin se bira e fundit ishte vonuar. Në debat e sipër, njëri prej autorëve të dyshuar ka qelluar drejt Thomait me një plumë të vetëm në qafë. Burimet nuk saktësojnë ende se cili prej tyre ka qelluar në drejtim të kamarieres, por ajo që theksohet është se pasi e ka lënë vajzën të shtrirë në tokë me sjapellgu gjaku, janë larguar menjëherë nga vendi i ngjarjes. Por zona e populluar dhe prania e madhe e dëshmitarëve okular kanë çuar shumë shpejt në identifikimin e Selimaj dhe Dedes, ndaj të cilëve rëndon akuza e vrasjes me dashje e mbetur në tentativë.